Kam raportet të tjera në vitet që po i referoni, po nuk janë përmendur emrat përveshëm, por edhe korupcion serios qeveritar është përketësim. Pse si, do me thënë, korupcion serios qeveritar në kuadrë të cilit janë përmendur dy zyrtare të qeverisë së Kosovës, në cilin thuhet se si pas deklarimeve që ndodhin aktualisht, janë në hetim. Do me thënë, ka kalzime penale që janë në hetim. Që ne në fakt e pranojmë që ja kalzimi penal... Jo, unë them që kalzimi penal... Jo, ja kanë marë referenca të organizatave, natyrisht edhe institucioneve nga... Departamenti Amerikan i shtetit. Po, institucione, nëse ka kalzim penal, janë zyrtarë është prokuroria shtetit. A të regon prokuroria, ka kalzim penal edhe a ka një qëtetit. Si janë bërë raportet me herët që... E njëta, nuk po e vë... Po i përmendim këto që është e njëjtë si që kanë bërë edhe me herët, por kur po qëllojmë ka ana apo shtetit, po i relativizojmë duke i përmendur to, nuk jemi në opozit, po e thëmë për gjëllësit, i sforcojmë. Adriatik, në momentin kur ki proces... Ashe 20 vjetë jam e këtë të misjon, ju kam pasur shpesh, ndoshta më shpesh nga pozitat e opozitës, edhe pse ju kam pasur shpesh edhe nga pushteti, por ju keni qenë shumë e zëshme kur kanë dalur të njëjtat raporte që kanë folur për qeveritë të tjera. E përmenda edhe njëherë, raporte që kanë folur për qeveritë të tjera, që e tregojnë lidhjen me krimin dhe korupcionin në Kosovë. Një, e para, si nga, e dyta. E dyta. Asnjë sa kanë qenë raporte të hetimeve dhe në proces të 2011, 2012, 2013, 2014 është përmendur vetëm korrupsion qeveritar. 2015, 2016 është përmendur korrupsion qeveritar dhe sektori i biznesit privat. 2017 dhe 2018 korrupsion endemik qeveritar. 2019, 2020 veç korrupsion qeveritar. 2021, 2022, 2023 korrupsion i rënd qeveritar. Dhe ta shtojnë korupcion serios qeveritar. Po, për ashtu se duhet të miren, jo nuk pja huqin, po për ashtu se miren seriosisht, nëse ka kalzime penale ose hetime, të cilat mund të konkludohen. Ndërsa në të njëjtin raport, janë vetëm dy akt gjykime, gjithsesi vendime të finalizuara për dy ish ministra, që asnjëri nuk ka qenë në qeverin Kurti, por janë proceset të finalizuara, njëri është i ministrit Rikalo, tjetëri është i ministrit Todosijevic, dhe dy zyrtare aktuale, në të cilin vepra cila është e finalizuar ka të bëj, aty shkruan mos deklarim të pasuris, për deri sa do të ishte korekte të thuhej vones në deklarim të pasuris. Te rasti zëvendës ministrës Liza Gashi, e kemi thënë edhe në seancë. Ka korupcion këtë qeveri? Unë jam mëse e bindur se në asnjë instancë nuk ka as organizim, as tendencë, as synim për korupcion në këtë qeveri. Tashune nuk mund të them dhe të di për se cilin zyrtar qeveritar. Për arsye se zyrtar qeveritar janë ministra, zëvendësministra, këshilltarët, shefat e kabineteve e kështu me radhë. Prandaj flasim për një numër të madh të njerëzve. Por jam mëse e bindur se në asnjë mënyrë ose në asnjë formë nuk ka organizim, nuk ka tendencë apo edhe mbështetje për të hyrë në aranzhmane të përfitimit nga detyra zyrtare, keq përdorimit të detyre zyrtare, apo pasurit. Se po thirën, zonë Rozeta Ajdari, ministrja, për të folur për një proces që edhe këto raporte e kam përmendur. Raporti Freedom House e ka përmendur, jo raporti Departamentit Shtetit. Pra të, nëse më lejani, unë isha duke përmendur edhe këto raporte, presje Freedom House, Reporterët pa Kufi. Ose i kam lexu raportet dhe pëthem. Raport, për shembull, çka është dallimi? E përmendin. Nëse mund të bëjmë me metodologjinë e raporteve, pse përmendin? Më lejani ta përmendë se për cilat raste e pa ta fjallim, po mirë. Te raporti Departamentit Shtetit është raporti i cili përgatitet nga ambasada amerikane dhe natyrisht zyrtarët. Këtë po thoni për t'ia ulur peshën raportit. Jo, absolutisht jo. Ç'është e dini është gabim. Referenca dhe narracioni i cili është sot. Se me të njëjtat kute janë matur edhe qeveritë e kaluara. Po, e vërtet, po. Nëse fillojmë të relativizojmë, tash t'ia lëmë fajin Serbisë për dialog, t'ia lëmë fajin Serbisë për çështë Evropës. Jo, kjo është konkluze juaja. Nëse, jo, po, nëse jam duke thënë. Nëse fillojmë, edhe ku na vinë raportet negative, të themi, po këtë e ka bërë kjo qeveri, këtë e ka bërë kjo OJSH, këtë e ka bërë kjo individ. Jo, unë po e diskutoj që... Atëherë është problem se kur të thonë shumë vetë që i kje pun të keshë, dhe vetëm ti nuk e shë, atëherë ka edhe diagnoza, apo flasim për to? Nëse ti më lejon me e përfundu me ndimin. Natyrisht, pra të jemi këtu.
Po, pa e kam bindjen se ma shumë pa e ke zilin për me e përmen debatin, për qështjet e debatit, sësa për argumentin dirin fond. Absolutisht jo. E raporti Departamentit Shtendit, shtetit për e ripërsëris. Po, të ambasada Amerikanet, të cilët kanë thënë se ne i qëndrojmë brapa raportit, ne i kemi thënë se ne mendojmë që janë disa qështjet cilat mund të adresohen. Të raporti Freedom House, po, përmendet Ministre Hajdari, Rëzeta Hajdari, për qështjet të hetimeve në raport me blerjen apo dërzimin e rezervave shtetërore, cila është njësë si proces në Kuvendin Republikës e Kosovës dhe të regohet burimi i informacionit. Për cilin prapo e them, në kuadër një procesi cili ka hetime dhe pastaj ka konkludim, mirë pres vlerësimin final qoftë të prokuroris, qoftë të gjykatës në raport me këtë proces në veçanti. Dhe i qëndrojmë prapa... Se nuk umblja dhe njërë pëse u pa mundësua Komisioni Hetimor për Rezerva Shtetërore. Në fakt... Vete kam intervistuar kryetarën e kuvendit, edhe ka thënë kjo është gabim, po i kritikoj antare deputetet e partisime, është gabim, dhe u bë pa mundur që të mosetohet. Po flasim për partin që kryesore në diskurse ka pasur antikorupcioni, nuk e mundëson një komision hetimor